Së mundjet infektive dhe ato parazitare nuk kanë prekur gjedhin dhe të imtat në qarkun korç. Një gjë e tillë bëhet me dije nga përgjegjësi i shërbimit veterinar Adriatic Skënderasi. Sipas tij, shërbimi veterinar i kryer ka bërë që për të disat vit radhazi, tek tufat që mbarështojnë fermerët të mos shfaqen sëmundje. Sipas tij, sëmundja e plasjes, e cila është ajo më shqetësuesja në gjithë zonën e Korçës, nuk ekziston prej të paktën 5 vjetësh. Nuk kemi pasur probleme me sëmundje efektive dhe parazitare. Vetë masat që kemi marrë ne për smundshmërinë që kanë të bëjnë me smundjet që subvencionohen nga shteti janë në aplikuar, që të gjitha, qoftë të brucelozës, qoftë të tuberkulozit, ndërsa plasja tek ne ka rreth 5-6 vjet që ne nuk jemi të pastër nga kjo smundje, krahasuar me rrethet e tjera si Gjirokastra, Saranda e tjera që kanë pasur problematika të tilla, ne jemi të pastër nga kjo gjë. Sipas Skënderas, e mirë paraqitet edhe situata e pjelljeve të dhëmbëve. Deri tani nuk kemi pasur probleme të mëdha, ka pasur raste të rralla për bazë ndryshimore, vetë fermerët kanë marrë masat e tyre. Themi që ta përballojmë me sukses sepse fushata e pjelljeve të dhëmbëve gati ka përfunduar, është ne jemi në fushatën gati përfundimtare të pjelljes së dhëmbëve, por problematikat nuk kanë qenë shqetësuese. Ne jemi vazhdimisht në korrent të ngjarjeve dhe në gatishmëri për të ardhur në ndihmë fermerëve në çdo situatë. Për të gjithë fermerët që mbarështojnë gjedhë dhe të imta, duhet të kontaktojnë me veterinerët e zonës për çdo lloj problematike që kanë, pasi sëmundjet infektive përhapen me shpejtësi te kafshët.